Në nisje të spektaklit të mbrëmshëm të Big Brother VIP Albania, kishte një reagim të papritur. Gazetari Bledi Mane, i cili ishte i nominuar së bashku me çiftin Luiz Eli dhe Chiara Tito, bëri një deklaratë të papritur. Ai tha se papritur rezultati nga votat e publikut dëshiron që me vullnetin e tij të lirë të largohet nga shtëpia e famshme dhe këtë e ka konsideruar si një befasi për Chiarën. Mirë po ky vendim nuk u prite edhe aq mirë nga banorët dhe opinionistët. Mendoj se para romancës del ai, ai nuk do të dal nga publiku, tha Arber Hajdari. U habita nga ky gest, nuk besoj fare argumentin e tij, se dashuria e çiftit mund të vazhdojë dhe jashtë, tha Jacqueline. Ne kemi banorë që janë bërë me fëmijë, madje njëri ka dal para tjetrit nga Bigu, tha Arbana. Mua më ka shkuar mendja direkte, e kam thënë vetë që ditën që u nominua Chiara se duhet të isha unë në vend të Chiarës për shumë gjëra. Duhet ta shoh Chiarën për atë vajzën që nuk ka përdorur asnjë për të përballuar debatin. E kam konsideruar si një vajzë të mençur e të saktë e të vendosur. Si njëri, do doja të isha unë. Nuk mendova dëshurin, por mendova se kësaj shtëpie i duhet një Chiara, i tha Balbona. E ndërkohë Chiara në mendimin e saj tha: "Mendoj se nominimi duhet vazhdoj. Çbëri se ndejmë një javë më shumë. Do doja që Bledi të tërhiqej e të shihnim si është vendimi i publikut. Unë nuk ndaloj publikun që të votoj. Unë dua të dal para se të lexohet zarfi, po pres deri në fund të lojës," tha Bledi. "Fillimisht duhet i thoje vëllait të madh," tha Arbana. "Nëse vendimi është promeje, unë nuk do të qëndroj në shtëpi," ishte mendimi i Bledit.